Masakra e ndodhur mbrëmjes së Entes pranë Luristes 1 Maji, ku humbën jetën të rinjt Kevin Rugova dhe Aurora Oskian, si dhe u plagos 40-vjeçari Elvis Gaçaj, ka pasur si konflikt prishjen e pazareve për shitjen e drogës, ndërsa autorët e dyshuar të saj janë Vasel Çavo dhe Sahel Sula, të cilët janë vënë në pranga. Kjo është bërë e ditur në një konferencë për mediat nga drejtori i policisë së Tiranës, Ervin Hodaj, i cili ka dhënë detaje për mënyrën se si ka ndodhur ekzekutimi. Rreth orës 19:40 të ditës së ngjarjes, dy autorët e dyshuar të armatosur me automatik Kalashnikov dhe pistolet TT, pasi i kanë pikasur automjetin BMW të shtetësit Elvis Gaçaj, të parkuar në brendësi të pallateve në afërsi të Lulishtes 1 Maji, janë fshehur në brendësi të dy hyrjeve të pallatit në pritje për të ekzekutuar veprën penale. Pas disa minutash, kur në makinë kanë hyrë Elvis Gaçaj dhe pasagerët e tjerë, kanë qëlluar në drejtim të makinës dhe më pas janë larguar nga dy drejtime të ndryshme drejt lumit Lanës, ku dhe kanë hedhur edhe armët e krimit. Krye policie Hodaj ka bërë me dije se shënjestra e atentatit ka qenë 40-vjeçari Gaçaj, për të cilin ndonë se i plagosur është nxjerr urdhër arresti. U arrestua edhe i plagosur Elvis Gaçaj, pasi gjatë kontrollit në banesën që përdorte si bazë për shpërndarje të lëndëve narkotike, u gjetën dhe sekuestruan 5 gram lëndë narkotike dyshuar kokainë dhe i peshore. Një ditë më parë, kolumbarët kanë mundur të gjejnë dhe të sekuestrojnë në lumin e Lanës armën tip automatik me të cilin është kryer vrasja, ndërsa janë ende në kërkim të pistoletës tip TT. Ngjarja e rënd ndodhi rreth orës 20 të mbrëmjes, pranë Lulishtes 1 Maji në krye qytet, në një zonë tepër të banuar.